kur ta ka ndërgu skenarin, cili ka qenë reagimi juaj i parë? A dhe qysh, krejt ka ardhë që thash qash natyrshëm që s'ka, se kom pas në ndjenjë, o, like, po veç jëm fut në seri edhe dhe qysh asë se kom menu shumë gjata, se kom edhe unë jëm shumë njeri në tema, se kom diskutu me asë njeri, atën shumë pakës, që në fakt ka bo që unë e menajt ma mrena rolit edhe krejt kësaj procedurës, se kom fol shumë këtë punë dhe jo, mu ka duk si normal, atën